Dhe nuk talet tot me hajnë dardhën mas kurizi, se po na duket kryeministri naiv. E di që vjen keq në për Edi Ramës, si ja hedhin ta shokët e vet. Më pikon në shpirt se si ja hodhi Ben Ameta, Lefter, ky Ilir Beqa me këtë talent. Prandaj them unë që këta të dy janë e njëjta gjë. Sa Berisha ishte më i sinqertë, ndërsa për Ramën po të vjen keq. Për Ramën vjen keq sa ishte. E kuptoj ai të kput shpirti kur thotë që vjen kur thotë Lali Eri që nuk i di fare se ç'bënin këta drejtorët e mi, që merrnin vet tendrat që shpallnin vet. Po unë kam qenë sekretar i përgjithshëm, por kishte birë nënë drejtorën varësi time të merrte tendrat kur unë isha kryetar i komisionit i KVOS, edhe në punësi autorizuese të ministrisë me këta ana tamë. Po ti e di që këto nuk janë as vetë socialistët. Ti do ta shohësh ku të fillojnë sondazhet para zgjedhjeve. Do ta shohësh dhe PS-n dhe PD-n ku kanë shkuar me shifra. Po ju ku do jeni partia juaj zoti Kulluri? Ne do jemi parlament, një. Ti je sigur. Dhe besoj që gjasat janë që të marrim një numër mandatesh dy shifror dhe nëse arrim të koagulojmë një koalicion me partitë e reja të tjera, me Shaban, me Lapajn, me këdo, që bie dakord me Shehën po doj. Edhe Marr Lindin, pavarësisht se jemi larg ideologjikisht. Unë mendoj që të gjitha partitë vogla se Dashi e ka shprehur qartë zotë Shehë dhe jemi bashk. Jemi bashk. Ne kemi mundësi që të çajm të binom që e ka sakatuar të vend. Dhe do jemi ne kingmakeri se kush do qeverisë herën tjetër. Por, edhe nëse nuk duan të na bashkohen, ne jemi grup njerëz me eksperiencë politike, jemi një grup njerëz që kemi vërtetuar elektoralisht sa vle, të gjithë ne, unë Agron Kaplani në Keletit, jemi njerëz që vimë rekorde politike. Nuk jemi njerëz që kemi nga rruga sot, dhe themi drejtën, nuk kemi ndërmend as të bëjmë magjira në për studio. Në qëse nga unë, ke dëgjuar në i premtim shumë bombastik, nuk ke për të dëgjuar në ja, sepse jemi munduar që të jemi njerëz. Por njerëzit duan edhe njërës, programin, të dëgjojnë edhe programin tuaj. Unë po flas program, jo premtime bombastike, unë nuk flas për gënjeshtra. Se të themi sot, shëndetësia falas. Jo, jo, është program dua, dhe prandaj apo e bëj pyetje. Po, kur do jetë gati partia? Programi elektoral është një gjë. Hera parë që një parti politike do të ketë një kartë vlerash politike. Që ta prezantojmë në konferencë shtypi. Do kemi disa konferenca shtypi që ti bëjmë me dhe. Së shpejti brenda tetorit? Brenda javës. Brenda javës. Okay. Brenda javës partia do të i prezantohet opinioni publik dhe atë ditë fillon dhe procedura e depozitimit të... Pra. Po për këtë javë. Është caktuar dhe dita dhe emri partisë, statuti, karta parimeve, të gjitha janë gati, janë vetëm aspekte. Do të zbuloni atë ditë, jo sot. Po patjetër, jo, sot. Por nuk më lejohet të flas në emër pa autorizim nga kolegët e mi. Dhe prandaj është konferenca e shtypit është ceremoniale, ju dini shumë mirë për të prezantuar. Aty do jetë grupi nispetar, pjesa më e madhe, mund të ketë disa mungesa për arsye familjare, gjendja e shtetit, një personazh shumë i njohur publik dhe i partisë politike. Është një grup njerëzish konsistent, koherent, serioz, të angazhuar politikisht në një situatë shumë vështirë. Do ju bashkojnë ata që cilësohen si xhaketat e vjetra në Partinë Demokratike? Për mua nuk ka as xhaketat e vjetra, as të reja. Për mua ka burra dhe gra serioz, ka burra dhe gra të ndeshëm, ka burra dhe gra të përkushtuar, njerëz që duan këtë vend dhe nuk duan ta rrepin këtë vend. Ata kanë eksponent të lartë në Partinë Demokratike që nuk kanë gjetur vend tani në këtë parti. Jo, pazar me ne nuk ka. Por njerëz që janë dakord me këto principe nga cilët ne priremi e kanë derën e hapur. Po ne, bashkime mekanike, si që bëhet të Foltorja, nuk kemi ndërmën të bëjmë. Okej. Kështu që, çdo njeri ka të drejtë të votoj kandidatin që do, ne do dalim me listat hapura, do apo s'do, Sali Berisha me Edi Ramën, edhe nëse gjykata kushtetuese që unë nuk besoj, do marrë të vendim, nuk do të vëzoj. Do rëfuqi këtë kod. Edhe në që se le të kod, ne do të gjem të gjithë me, në formë krejtësisht vullnetare, mekanizmat për të bërë një listë hapur në çdo qark. Nuk ka asnjë parti sot përveç nesh që i fton njerëzit të kandidojnë, të votohen në mënyrë të lirshme. Nuk duam të caktojmë asnjë listë në mënyrë a priori apo ne nga Tirana apo të imponojmë njerëzve Shkodër apo Vlorë që duan kandidojnë. Pastaj njerëzit që duan të gjejnë sebepe për të fshehur, për mos dalë në betejë, mirë është të shohin. Edhe diçka e fundit, zoti Kulluri, që do doja ta komentonin bashkë. Komisioni Gjafaj, Komisioni Antikorrupsion i Fatmir Gjafajt, që është refuzuar në blok nga drejtësia shqiptare. Jo vetëm, dhe nga ndërkombëtare. Po. I vetmi aktor politik që është dakord me Komisionin Gjafaj, është vetëm zoti Berisha dhe Kazmend Bardhi, që kanë rënë dakord parim të marrin pjesë në atë komision. Zoti Berisha në një postim para 10 ditësh e ka quajtur komisioni të vërteta e të ndaja, që se mbani mend. E mbani mend se ka bërë postim, mund ta hulumtoni në Facebook dhe besoj që ky komision i ka ngjecur Ramës i deri maç në dorë. Nuk do ngrihet një herë dhe po ngrit, nuk do ketë asnjë efekt, nuk do ketë asnjë mbështetje,
dhe do jeni dështim, sepse ai është dështim që në Gjenezë buna. Për që për jua, do më të në cili, cili ishe qëllimi ti? Si e keni parë që momentin ku lançua si komision? Ishë një përpjekje, besoj, shiko, gabimi i madh që ka bërë Rama dhe Berisha që duan ngrenë të komision, është e para punë skandal kundër vullnetit 74% shqiptarëve që mbështesin Spakun dhe GKK-n. Po. Një. Institucioni me besueshmëri më të lartë sot, në fakt nuk duhet të ishte kështu, duhet të ishte partitë politike, parlamenti, qeveria, bashkë me drejtësinë, patjetër. Por kur ti thua që në çdo sondazh 65% e opinionit publik është kundër elitës drejtuese, dhe 74% pro drejtësisë që po e godet praktikisht elitë, sepse është elitë korruptuar dhe lidhur me krimin, nuk po e godet a priori. Këtu nuk ka një luftë klasash për të rrezuar klasën sunduese, të vi klasa e shtypur. Jo. Këtu ka organe drejtësie që ka një masë të lartë pavarësie, aq sa mund të jetë një demokraci, me mbështetjen fatmirësisht të ndërkombëtarëve dhe të opinionit publik, që duan të vendosin barazim para ligjit aq sa është mundur. Një barazi para ligjit nuk ka ekzistuar të 30 vite. Të gjitha majorancat janë përpjekur që ta vënë drejtësinë nën kontrollin e vet. Deri në 97-ën PD-ja, deri në 2005-ën Partia Socialiste. Pavarësisht nga garancitë larta kushtetuese që kishte, me kushtetuesin 98-s. Tashmë duket se kemi një për shkak të influencës së kombëtarëve, po ta them ndonjëherë, dhe të kërkesë së opinionit publik, një drejtësi që nuk i nështrohet as komisionit Xhafa, që në fakt është komisioni Rama Berisha, ta themi. Po ja, para pak ditësh zoti Berisha ka cilësuar refuzimin që i ka bërë drejtësia shqiptare si një tregues të kapjes së sistemit të drejtësisë nga politika dhe tha se ky refuzim është pjesë e një lufte klanësh për të treguar një pavarësi të rreme të gjyqësorit nga qeveria. Po kupton? Tani komisioni i tretë të mëdha. E kupton çfarë flet ky apo? Ky këtë ky Kë ku ta gje opozita, që institucionet e pavarura ruajnë pavarësinë e tyre. Kjo është marrëzi, të thuash këtë, sot, që këta bëjnë gabim, ose këta hiqen sikur, këta e kanë refuzuar komisionin. Nuk di çfarë flasim, më kupton? Më zonë, këta paradite çojnë Spakun e Tiranës, mazi dhe thonë Spaku është organizat kriminale. Këtë besoj, Berishën e mëngjesit apo të pasdites? Do korencën dytë, kjo është e tmeshme. Këta akuzojnë majorancën se nuk respektojnë vendimin e gjykatës kushtetuese, që është thellësisht antidemokratike. Akti që ka bërë Edi Rama, që çon në Venecia, vendimi i gjykatës kushtetuese është antidemokratik, është antisistem. Dhe këtu, këtë kemi thënë gjithë, ka thënë Berisha, kam thënë unë, kam thënë gjithë kolegët tanë, pse është e vërtet. Çfarë bën ky? Mbas ditë nuk zbaton vetë vendimin e gjykatave për masën ndalimin ndaj tij dhe Ervin Salianin. Këtë besoj. Këtë që flet për gjykatën kushtetuese apo këtë që flet për Spakun. Oke, o do të pranosh vendin e drejtësisë siç janë, të pëlqen apo s'pëlqen ty, ose s'duhet të njohësh. Po, ti nuk mund të njohësh një pjesë dhe nuk një pjesë tjetër se ashtu të konvenon ty. Kjo është të bërt, këto janë ato inkoherencat që njerëzit nuk i çojnë te sheshi, po i lënë në shtëpi. Këto janë inkoherencat që nuk do të çojnë votën tek ta, po do të çojnë te tjerët. Këtë po themi, dhe prandaj duhet